Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e orës 15:00. Në Kosovë po komentohet paralajmërimi i BE-s i një ditë më parë se në raportin e përfaqësuesit të lartë të BE-s Josep Borrell për heqjen ose jo të masave ndëshkuese ndaj Kosovës, do të përfshihet edhe mbyllja e filialave të Bankës Postare të Serbisë në veri të vendit. Këtë ecuri e komentoi kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca. Tha se Borrell duhet ta shënoj se bankat serbe në veri ishin ilegale. Do të ishte mirë që kur zoti Borrell ta shkruaj raportin, të thotë që këto institucione ishin bankat palitshme të Serbisë në Kosovë. Është mirë me ja dhon definicionin, çka janë ato. Kështu ishin ato. Ishin bankat Serbisë në Republikën e Kosovës. Si tilla unë nuk mendoj që janë të lejushme, edhe duhet të trajtohen çashtu që thot ligji. Ligji thot që ato duhet të mbyllen. Nga ana tjetër, subjekti më i madh opozitar PDK vlerëson se gjasat që BE-ja t'i heqë Kosovës masat ndëshkuese janë të vogla pas deklaratës së zëdhënësit të BE-s se në raportin për Kosovën do të përfshihet edhe mbyllja e filialave të Bankës Postare të Serbisë në veri. Këtë vlerësim e paraqiti nën kryetarja PDK-s Mimoza Ahmetaj. Bisedën e zhvilloi kolegu Burim Zariqi. Si e ke parë paralajmërimin e BE-s se do të futet zhvillimi fundit mbyllja e filialeve të bankave postare në veri të vendit në raportin e Borrellit, nëse Kosovës duhet të hiqen masat apo jo? Atër një gjë që jemi duke pa në vazhdimësi është veprimet e kësaj qeverie në kontradit me çdo gjë, me politikat brenda, me politikat e BE-s dhe çdo gjë që është në të mirë të qytetarit të Kosovës. Është fatkeqësi që ne tashmë jemi mësuar për gati 4 vjet me veprime të njashme të kësaj qeverie, të cilat Kosovën e kanë futur në një qersokak. Po bëhen një vit prej kur ne jemi në sanksionet të BE-s dhe në vend se të gjendet zgjidhja dhe të shfrytëzohet ky momentum në fund të mandatit të udhëheqërve të BE-s për ta te kaluar këtë ngërsh dhe Kosovës ti hiqen masat, ne e bëjmë të kundërtën, do me thënë konfrontohemi edhe atëherë kur nuk ka nevoj. Dhe po të ishte se këto veprime, do me thënë qështja e bankave në veri, do të kishin prodhuar efekte pozitive në raport me dinarin, edhe thot njeriu, por është e kundërta, sepse ne jemi dëshmitar që dinari vazhdon të përdoret në veri dhe në pjesë tjera ku jetojnë sërbët, ndërka që Kosovës vetëm sa po i shtohet zulumit atem, apo masat tjera ndëshkuse. Do me thënë, gjithë gjë që e bën, kjo qeveri është në diskrepancë me nevojat e vendit dhe me perspektivën e vendit tonë. Sa shkakton kjo të lashe edhe sa i përket ekonomisë, për këtë rrugës integruese, mbajtja në fuqi e masave nga bashkimi evropian? Ne jemi dëshmitar që tashmë diku te 500 milion janë dëmet ekonomike, 500 milion euro janë dëmet ekonomike që Kosovës janë shkaktuar në këtë kohë, prej kur ne jemi në masa, vetëm nga fondet e BE-s, po flasë pa e fut këtu në llogarie dhe pasaj përkrahen financiare nga shtetet veç e veç të BE-s, dhe dëmi ekonomik nuk është aq i madh sa është edhe dëmi politik që Kosovës i është bërë në këtë kohë. Me vetë faktin që ne jemi nën masa, nën sankcione të BE-s është tregus i mjaftueshëm, pa e llogari domethënë efektet anësore që këto sankcione kanë prodhuar. Analistja politike Arta Tahiri shpreh pikpamjen se masat ndëshkuese të BE-s janë të padrejta dhe duhet të hiqen sa më parë. Ajo tha se Kosova nuk është faktor destabiliteti. Në fakt, vendosja atyre masave para disa kohësh ndaj Kosovës e kanë konsideruar të panevojshme dhe jo objektive nga ana e Bashkimit Evropian, e mbi të gjitha në një situatë të tillë ku Kosova tashmë nuk është që është faktor destabilizues sa i përket dialogut Kosovë-Serbi dhe të vazhdohet akoma të jenë masa aktive ndaj Kosovës, është një nga padrejtësitë që po vazhdohet po i bëhet Kosovës nga faktori i Bashkimit Evropian.
ajo që duhet të ketë sankcion dhe duhet të sankcionohet në vazhdimësi, besoj që tashmë dihet dhe shteti kuptueshme është pikërisht shteti i Serbisë. Ajo është një nga shtetet të cilat po krijon një stabilitet politik rajonal dhe ballkanik. Kosova tashmë në një situatë të tillë, përposh që duhen hiqur masat, Kosova ndihmon në mënyrë ose një tjetër duhet të suportohet në projekte siç është duke u ndihmuar Serbia në zhvillimin ekonomik të saj, pikërisht nga inkuadrimi apo zhvillimi i bizneseve në të bashkimit evropian brenda shtetit të Serbisë. Një gjë të tillë duhet bashkimi evropian të iniciojë dhe të zhvillojë si politikë të tyre ekonomike dhe në shtetin e Kosovës. Kfori kërkoi që të përfshirët në sulmet ndaj pjesëtarëve të këtij misioni në Zveçan vitin e kaluar të mbahen përgjegjës. Misioni i NATO-s në Kosovë përmes një deklarate në një vjetorin e protestave të dhunshme në Zveçan vuri në dukje se më 29 maj 2023 pjesëtarët e këtij misioni parandaluan për shkallëzimin e mëtejm të dhunës. Protestat e serbëve në veri të Kosovës kundër kryetarëve shqiptar në katër komunat atje kulmuan me përleshje me pjesëtarët e KFOR-it një vit më parë. KFOR-i konfirmoi se ushtari të lënduar në Zveçan i është amputuar këmba. Gjatë përvleshjeve, 93 pjesëtarë të KFOR-it u lënduan, disa prej të cilëve kishin lëndime të rënda. Në një vjetorin e protestave të dhunshme, KFOR-i tha se sulmet ishin të paprovokuara dhe krejtësisht të papranueshme. Në Kosovë, deri më tani, janë arrestuar 10 persona për dhunën në protesta dhe për sulmet ndaj pjesëtarëve të KFOR-it. Në Serbi, nuk dihet të jetë zhvilluar ndonjë proces ndaj personave që morën pjesë në sulmin ndaj KFOR-it. Në një vjetorin e protestave të dhunshme në Zveçan, komandanti i KFOR-it, generali Ozkan Ulutash, tha se sot ne nderojmë shërbimin dhe sakrificën e kolegëve të cilët vunë në rrezik jetën për të kryer detyrat e tyre për të gjitha komunitetet në Kosovë, në përputhje me misionin që del nga mandati i Kombeve të Bashkuara. Kurajo e tyre ndimoi në stabilizimin e situatës në atë zonë dhe parandaloi për shkallëzimin e mëtejm të dhunës, tha generali Ulutash. Në Kosovë deri më tani janë arrestuar 10 persona për dhunë në protesta dhe për sulmet ndaj pjesëtarëve të KFOR-it. Majin e vitit të kaluar serbët në veri protestuan kundër kryetarëve të rinj shqiptar që u zgjodhën në prill pas bojkotimit të procesit zgjedhor nga serbët dhe Partitë Serbe. Për shkak të dhunës në veri, majin e vitit të kaluar, por edhe sulmit ndaj policisë së Kosovës në Banjsk të Zveçanit në shtator, KFOR-i rriti praninë ushtarake në Kosovë për rreth 1000 ushtar shtesë dhe tani ka rreth 4700 ushtar. Kabineti qeveritari i Gjermanisë në udhëheqjen e kancelarit Olaf Scholz miratoi vendimin për zgjatjen edhe për një vit të mandatit të ushtarëve që shërbejnë në kuadër të misionit të KFOR-it në Kosovë. Njoftimi u dha nga Ministria Federale e Mbrojtjes së Gjermanisë. Kjo ministri thekson se ky vendim vjen pas ngritjes së tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Tani i mbetet në dorë Bundestagut të votojnë për këtë vendim. Aktualisht në Kosovë ka një prezencë prej 290 ushtarësh gjerman. Duket se nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe se pushteti tanishëm do ta çojë deri në fund mandatin e vet. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufsa tha se ditëve të fundit janë zvogluar shanset për shpërndarjen e kuvendit. Arsye për këtë, sipas tij, është mungesa e konsensusit të partive politike për mënyrën se si të shkohet në zgjedhje të reja. Vullneti ka qenë qysh para disa muajsh, edhe mazhoranca gjithmonë e ka shpjegu gatishmërin dhe e ka shpri gatishmërin që këtë ndodhë. Dhe pikërisht për këtë arsye edhe subjekti më i madh opozitor, që është Partia Demokratike, pra me numërin më të madh të deputetëve në opozitë, është pajtuar, pra ka pas një pajtueshmëri mes mazhorancës edhe subjektit më të madh opozitor. Por të gjithë në të njëjtën kohë e kemi kuptuar që kjo nuk do të jetë marrëveshje vetëm mes dy partive politike, po do të jetë një përfshirje më e gjerë. Dhe me sa e di unë, oferta ju është bërë të gjitha subjekteve opozitore, dy prej tyre nuk janë pajtuar që të shkohet në zgjedhje në këtë mënyrë, ato kanë propozuar një mënyrë tjetër, unë që kom lexu këtë qëndrim dhe këtë pozicionim është që atyre ju duhet më shumë kohë. Edhe unë menej që nuk duhet të paragjykohen,
ato subjektet që kërkojnë më shumë kohë për zgjedhje, sepse kjo është një drejtë elementare njerëzore. Kur kemi nevojë për më shumë kohë, do të më thonë që kemi nevojë për më shumë kohë, edhe koha është në dispozicion. Po nëse nuk arrihet konsenzus, nëse nuk arrihet konsenzus se të gjitha subjekteve që të shkohet pra që të jemi të sigurt që kemi dukshëm mbi numrin 80 dhe jo që të jemi në kufi, sepse mund të dhe të mos bëhet shpërndarja kuvendit, ju e dini kërkon 2/3 të votave dhe vetëm majoranca me PDK-n do të ishin në kufi të këtyre numrave. Kjo është arsyeja pse kemi kërkuar një konsenzus më të gjerë. Në kampin, opozitar nuk ka pas pajtushmëri, kështu që unë mendoj që goxha shumë këto ditë të fundit janë zvogluar shansat që kuvendit. Sot kalon afati që kishte caktuar PDK-ja për marrëveshje për shpërndarjen e kuvendit që do të qonte drejt zgjedhjeve të reja. PDK-ja mbajti konferencë për media para pak minutash. Transmetojmë deklaratën e kryetarit të PDK-s, Memli Krasniqi. Si PDK, tash shumë muaj e kemi konsideruar se vendi ka nevojë për një qeveri të re, kredibile, të aftë dhe të përgjegjshme, e cila e rikthen Kosovën në kursin e zhvillimit dhe të integrimit. Kosova po humb kohë të vlefshme, procese të rëndësishme e meqë me vlerë si pasoj e këti mentalitetit qeverisës. Ne jemi të bindur se fundi kësaj qeverie do të nënkuptonte një fillim të ri e të mbarë për shtetin e qytetarët tanë. Për fat keq, kolegët tanë nga partitë opozitare nuk ishin të gatshëm njësoj si ne. Ja e kryeministrit Kurti në zgjedhjet në Luginë të Preshevës ngjalli reagimet e para. Njohësi rrethanave politike në Luginën e Preshevës Belgzim Kamberi thotë se përfshirja lëvizjes vetëvendosje veçanarisht e kryeministrit Kurti në zgjedhjet e shteteve të tjera siç ishte rasti në Shqipëri, Maqedoni dhe tash së fundmi në Luginë të Preshevës janë një tendencë për të krijuar një figurë lider të shqiptarëve, duke vlerësuar se kryeministri Kurti në këtë radhë shkon një luftë politike direkte me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Po, zoti Kurti, do thotë, po provon me shtri ndikimin e tij në rajon për të kuptuar të Kosovës, pra edhe në hapësirët kryesisht ku jetojnë shqiptarët, pra që nga Shqipëria, Maqedonia, Veriu dhe tashmë edhe në Luginë të Preshevës. Dhe pikpyetja do të ishte që apo provon me shtrikën ndikim më shumë për ta shtrirë edhe një koncept të tij politik, apo më shumë për ta ndërtuar veten e tij si një si lider i shqiptarëve të rajonit, veçanërisht të ish Jugosllavisë, ku pastaj kjo do t'i shërbente edhe për ta forcu pozicionin e vetë si politikan edhe si pushtetar në Kosovë në raport edhe me bashkësinë ndërkombëtare. Dhe këto janë dilemat, do thotë, apo e bën këtë për ta shtri idejën e vetëvendosjes apo edhe për ta forcu pushtetin e tij dhe pozicionin e tij në Prishtinë. Apo ja arrin qëllimin? Po tash më mund të thotë që zoti Kurti ka ndikim në tek shqiptarët që janë pjesë e qeverisë së Maqedonisë së Veriut, tash pas hyrjes së vlenit në qeveri në Maqedoninë e Veriut, dhe do të mbetet të shihet faktikisht nëse do të mund të shtrinë ndikimin e tij edhe në institucionet që udhëheqin nga shqiptarët në Luginë Preshevës, tashmë edhe në komunat e Preshevës dhe Bujanovcit pas zgjedhjeve të së dielës. Kur e përmendët konceptin e lëvizjes vetëvendosje, a kemi fjalën për bashkimin kombëtar që kanë proklamuar këta? Tash këtu janë dy gjëra. Njëra është që faktikisht zoti Kurti apo e shtrin ndikimin e tij si kryetari i lëvizjes vetëvendosje, apo edhe si po provon më e bërë edhe si duke përdorur edhe institucionet e Republikës Kosovës. Dhe këtu në këtë drejtim do të duhej faktikisht spaku të kuptohet që edhe presidenca e Republikës edhe institucionet tjera të Republikës ku qëndrojnë lidhur me këtë gjë. Dhe dyta, nga perspektiva programore e lëvizjes vetëvendosje, e lëvizja vetëvendosje ka një kohë që nuk fletën për çështje të bashkimit kombëtar, por në anën tjetër, kjo është një temë vjetër të cilin ajo e rigjeveron her pas here, dhe një nga çështjet është që faktikisht se cili është koncepti i zotit Kurti për shqiptarët në rejon sot, dhe nëse ai dëshiron dashtrin ndikimin në Maqedoninë e Veriut, në Luginë të Preshevës, apo në
në Shqipëri, çështja e rëndësishme është këtu është pse po do më bëni gjë të tillë, duke marrë parasysh që partnerët të cilët e ka përzgjedhur në Maqedoninë Veriut në rrugën Prishtinës së qytetit nuk janë që kanë shumë përputhje konceptuale, politike, ideologjike me lëvizjen vendvendosje. Në Cara Breg të Deçanit u shënua dita e dëshmorve. Me këtë rast u organizua aksioni për durimin e gjakut. Këti aksioni u bashkua edhe deputetja e AK-s Time Kadriaj. Sot në përbjetorin e dëshmorve të kombit në Cara Breg të Ullit, në Cara Breg të Etëve, në Loçan, edhe në Lumbard, kundërum dëshmorve të kombit, Cara Breg u 18 vite në rodë, organizuam aksionin humanitar për durimin e gjakut. Me motën, ata dhanë gjak për lirimin e Kosovës, ndërse ne sot po durim gjak për të shpëtuar ju. Të nderuar shikues, ju falenderojmë për vëmendje. Informacionet më të reja i gjeni në portalin tonë rtv21.tv.